Ju prej vitesh përpunoni bimë mjekësore. Sa është numri i bimëve që përpunoni? Të përcaktosh numrin e bimëve mjekësore që mund të përpunohen është pak e vështirë, por ne përpunojmë të paktën mbi 100 bimë. Sepse do të thotë jo që në bazë të problemeve që kanë personat, ti do të bësh një përpunim, kuptohet, mjekësia alternative, ajo popullore dhe ortomolekulare, duhet të bëj disa përzgjedhje ose duhet të krijoj, si më thon, ekstraktin e duhur për të dhënë që rezultat. Kuptohet, një pjesë e bimë përdoren si çajra, një pjesë përdoren si vajra. Kemi disa lloj vajrash, vaj me presim të ftohtë që ne bëjmë në çast, kemi vajrat esencial, vajrat e infuzuar. Pra përdorimi i bimës ka një gamë shumë të gjerë. Një bimë mund ta përdorim në shumë mënyra. Pra edhe një vaj i cili është esencial mund përdoret në 10 mënyra të ndryshme. Kështu që merr një trajtim tjetër kjo bisedë për arsye se është e pafund me, si më thënë, natyra që ka kaq bimësi të shumëta dhe këto bimësi përdoren gjithmonë si pas problemeve të njerëzve. Është e rëndësishme që të përdoren bimë të sigurta, kuptohet, dhe në shumë raste me këllë duhet pasur kujdes edhe doza me këllë që mund të përdoret, por kur ne kemi një traditë të hershmet nga kuptohet, bota është 50 milion vjetë e më shumë dhe tradita në ka ardhur e jo e provuar, po e mbi provuar ose e stër provuar nga gjyqës të gjyqër dhe po të themi është e pa fundet të numërosh me fjellë më rapsht, por kuptohet me fjellë, 300 vitet e fundit ka humbur pak, si me thënë, rolin mjekësia, alternativa jo populore për arsye me fjellë se futja mjekësisë zyrtare në kohët e më pashme, dihet me fjellë ka kaluar në mes një dhimje shumë të madhe, për arsye se shumë me fjellë nga herbalistët, nga mjekët alternativë populore, u quajtën me fjellë, si me thënë, magjistar, u quajtën ndryshme, pëse ishte fushë pa dijes të tjerëve e pjesës tjetër të botës, dhe kështu u kriju mjekësia zyrtare. Dhe kjo mjekësi zyrtare u fokusua, për shumën, po të marim në analizë, në para viteve 90, kanë qenë shumë pak lloj smundjesh, por dhe shumë pak lloj medikamentesh që trajtoshin të gjitha këto smundje. Pra, dhe smundjet ishin më të pakta, ishin pak më të kontrolluara, po kuptohet dhe çdo ilaç ose që mund të thuhet ose përbërje ishte çdo ilaç ishte me përbërje bimore dhe çdo farmaci në kohën para 90-s ka pasur laboratorin e vet që përgatiste bimore çdo gjë. Kuptohet që kishin të gjithë në fjalë mjekët, në fjalë kimistët që ishin dhe punoshin në këtë formë, ndërsa pas viteve 90 filloi me fjalë pak ndryshimi dhe marrja me fjalë e shumë lloj medikamenteve të tjera me fjalë që të cilat shtuan gamën në tregu solli shumë produkte të ndryshme dhe kështu që filluan të gjithë duke u zhgënjur për arsye me fjalë se duke u ndryruar gama ndrohesh me fjalë si më thënë dhe cilësia. Pra ndroheshin një ilaç kishte disa lloj emrash të ndryshëm dhe kjo bëri me fjalë që të nënvlerësohesh dhe pak dhe mjekësia alternative. Një doktor amerikan, Christopher, i cili quhesh edhe doktor Speci, ai ka përdorur për shumë lloj smundjesh deri ke ato për ndalimin e parainfarktit i faktit hemoragjitë cerebrale, vetëm me specin e Kujdiex. Pra, kemi vetëm një produkt, cili është speci i Kujdiex, dhe na ndihmon, jo vetëm që na ndihmon, dhe na jep shumë, na shëron nga shumë lloj smundjes, smundje të ndryshme, por ai shmang në çast para infarkt hemoragjitë cerebrale. Pra, të njohësh bimë, të njohësh perimet, të njohësh frutat, të njohësh gjithçka që punon për trupin tënd, është pak sa e vështirë, do një studim shumë të gjatë, por do një referencë. Referenca ku do të merret? Ne dim sot që kemi një bibliotekën më të madhe në planet, që është Google-i dhe që janë informacionet që i gjejmë aty. Kuptohet, është biblioteka më e madhe. Dhe nëpërmjet kësaj ka informacione të drejta, të mira, por duhet të dish se ku të kërkosh dhe aty se mund të marrësh informacione të ndryshme. Për shembull, po të marrim në rastin e vitaminës C. Ne kemi referuar gjithmonë vitaminën C në formë pluri, por ne duhet të dim se shumë njerëz dhe kanë një perceptim të ndryshëm që thonë që unë e marr përmjet limonit. Limoni ka 0.7 deri 0.9 gram për kile. Kështu që i bie 90 kg limona, ne do të marrim 9 gram vitaminë C. Prandaj me fjalë shumë herë flitet që e marr këtu dhe është informacioni gjithmonë është
si më thënë, arma më e fuqishme, kur ti e jep atë dhe e jep të sakt. Pra, kuptohet, vitamina C punon shumë dhe nuk ka shërim pa vitamin C. Në qofë se do t'i referohemi viteve pas 90-ës, në qofë se para 90-ës një mjek shkonte dhe dënohej, në qofë se ai nuk pashoqëronte antibiotiku me vitamin C, që mos të shfajte mykë dhe problemet të tjera në trupin e çdo pacienti, ndërsa pas viteve 90 ndodhi e kundërta. Nuk jepte askush vitamin C më. Kuptohet, dhe doza duke ardhur me fjalë siç e dim dhe vetë çdo shtet kur kalon një tranzicion, ka dhe probleme me fjalë shumë të mëdha me fjalë dhe me cilësinë e produkteve. Kështu që për këtë arsye ne jemi referuar gjithmonë natyrës dhe dua të them që pjesa vitamina C është më e mirë ajo që merret me fjalë në formë pluri, për arsye me fjalë se është e pastër dhe nuk po ta lësh një natë atë nuk ka precipitim në fund. Dhe kuptohet, nuk diskutohet, limoni dhe shumë bim të tjera duhen përdorë të gjitha, pa përjashtim të filiegër që ka shumë speci e të tjera, por duhet të kemi parasysh që gjithmonë ne duhet t'i referohemi një shkencëtarve, për shkak të qoftë se do të marrim në analizë, vetëm me fjalë Linus Paulingu, që është me fjalë shkencëtar dhe ka tre çmime si Nobelist, ai e përdor të ndosë të lartë, por kuptohet, në qofë se ne do të kemi një vitamin me tableta për shumë, aty do të thuhet jo më shumë se 3 gram në ditë, për arsye në qofë se merë dozat më të lartë, ajo të vretë, kanë shumë të drejtë, për arsye se kokra ka mbushje placebo dhe element lidhës që na bën dëme në end të gjakut në end kapilart e të tjera. Mund të krijojë dëgur dhe blokime të ndryshme dhe ata kanë shumë të drejtë, kur thonë për arsye, ata nuk thonë që ka përmban këtë dhe kjo bën diferencën. Ndërsa ke vitamina C plur është shumë e pastër, mund marrë 100 gram dhe shpëtosh nga një helmim i rrezikshëm. Ne mund të flasim, kuptohet, për çdo lloj smundje dhe mund të gjejmë shumë lloj bimësh, të cilat punojnë për çdo lloj smundje. Për shembull, mund kemi një rast kur marrim në rast për shembull çajin alpin. Thjesht një çaj shumë i mirë i cili është për ftofje, kryesisht është për panikun, për ankthin, për stresin, për infeksionet urinare, infeksionet e veshkave, por njëkohësisht është edhe për alergjitë. Por ajo që e bën atë më të veçantë është se ai nxjerr dhe metalet e rënda nga trupi jon. Kuptohet, me fjalë metalet e rënda sot të gjitha ushqimet janë të mbi ngopura. Kuptohet, qëllimi për të fituar ka bërë me fjalë që të përdoret edhe në bimët që kultivohen, por njëkohësisht edhe ke kafshët apo ke pulat, ke gjithçka ke shpendët, të përdoren ushqime të cilat përmbajnë lëndë të kuptohet, si më thonë, helmje të rënda, metale të rënda kryesisht, atëhere kuptohet, këto transmetohen dhe vinë dhe në trupin tonë, kuptohet, duke ditur se ne me fjalë nuk kemi mundësi të hamë do të ndryshë ose të zgjedhim, kuptohet, tani se edhe ajo pak bujësi që ishte dhe ajo pak blegtori që ishte, më përpara me fjalë janë transferuar tani të gjithë në qytet, kështu që tokat janë lënë të papunuara dhe kështu kuptohet me fjalë ushqimi jemi është një diçka që na mban neve, po ne jemi të varur ke importet. Dhe kështu, edhe shtetet të tjera punojnë shumë me fjalë për të krijuar me fjalë kapitale dhe për të marrë të mirat e tyre, po kuptohet duke rritur prodhimin. Dhe prodhimi ka dhe ndërhyrjet e veta, kuptohet që janë të dëmshme për trupin e njeriu. Atëherë ne kuptohet me fjalë që duhet të përdorim shumë bimët dhe çajrat me qëllim që ne të pastrojmë gjithmonë trupin sa më shumë marrim dhe kështu duhet të zgjedhim. Në qoftë se ne të përdorim çajrat, atëherë ne do të kemi një zorë të pastër në radhë të parë, do jemi shumë të shëndetshëm, por duhet të theksojmë diçka, do të komandoj truri zorën dhe trupin ton, jo zorra. Për arsye se ne shumë herë na merr uria dhe ne gabojmë në zgjedhjen tona. Por, në qoftë se ne do të fillojmë një mëngjes me një vaj të farave të linit, një lugë qëllë për të rriturit, kuptohet mbi moshën 13 vjeç, atëherë do të jetë me fjalë një punë mirë, nisur mirë për trupin ton. Dhe kjo, duke qenë se shkon drejt në qeliz, kuptohet, ne na detyron që të ne të gjykojmë për një diçka më të mirë. Pra, edhe trupi jonë dhe zora dhe qelizat e trupit tonë veprojnë sipas hapit të parë që ne do të ndjekim për trupin tonë. Prandaj duhet jemi të kujdesshëm. Atëherë dita jonë do të jetë e mirë, kështu që gjysmore përpara mund të marrim këtë vajin i cili është në presim të ftohtë, theksohet edhe një herë se ka rëndësi të madhe për vlerat ushqyese. Dhe kështu do të ndihemi shumë mirë dhe do të zgjedhim produktet që do të ham, do të fillojmë të zgjedhim ngadalë, do zgjedhim më të mirat, jo më të këqijat. Kështu që po kështu do të themi, për shkak të çështjet e zorëve, prap do të kalojmë. Ekstrakti për zier punon shumë, është shumë i mirë. Po punon dhe antikandida, është kundër mykut, kundër parazitëve.
dhe bën një rregullim shumë të mirë në organizmin ton dhe në zorën ton. Por duhet të kemi gjithmonë kujdes me fjalë se ne në qoftë se nuk e kuptojmë dot me fjalë, nuk e kuptojmë dot asnjëherë me fjalë se nga na vjen kjo për arsye në qoftë se ne do të ham pafundësisht shumë lloj ushqimesh. Ne duhet të selektojmë dhe duhet të zgjedhim dhe pjesën e ushqimeve. Dhe kështu me fjalë do të kemi mundësi të kontrollojmë trupin ton. Po kështu ne kemi edhe çajin e përzier që është me 23 lloj fara erza dhe çajra të ndryshëm. Por kjo ka një diçka të veçantë, sepse punon shumë ke zora dhe punon deri ke heqja e ujit nga zemra, largimi i ujit të zemrës, por njëkohësisht punon për të pastruar zorën, por kjo njëkohësisht nuk lejon zhvillimin e mykut, zhvillimin e mikrobeve, bakterieve, dhe kështu që punon dhe shumë që mos të kalojmë në sindromën e zorës që pikon, por na ndihmon shumë që të pastrojmë edhe nga parazitët e ndryshme zorën. Kështu që një produkt desha të thoja që punon për shumë lloj smundish, nuk punon vetëm për një. Ne mund kemi një person që thotë dua diçka, thotë për se kam helme në trup, po no, çajin alpin, urdhëro mere. Përdore një lukë çaj, një litër ujë, zije 5 minuta dhe kështu nga që e kemi grimcuar, zije dhe merret rezultati shumë shpejt. Por përsëri dikush më thotë, un kam një ftofje dhe më duhet, po kam dhe stres. Urdhëro përsëri këtë. Ky punon dhe thot, si ka mundësi, për këtë më dhe këtë, për këtë më dhe këtë, po pikërisht, kjo është vetia e çajrave ose e bimve të Perëndisë që i ka sjell apostafat në tokë që ne ti përdorim. Shohim që kohët e fundit kemi një rritje interesi ndaj bimve mjekësore. A është kjo diçka pozitive? Kjo është themra e akilit, duhet të them, për arsye se të gjithë ne jemi dëshmitar, njerëzit tanë janë dëshmitar, se me mosbesimin e tyre kanë arritur, kanë dëmtuar shëndetin e tyre. Dhe në momentin që ata nuk kanë besuar, se nuk e kanë mirë pritur pjesën e çajrave ose të bimve medicinale, gjithmonë me fjalë mosdhënia e vitaminës C pas vitit 90 ka dëmtuar shumë shëndetin për arsye se janë zhvilluar dhe myku në zorë. Pra duhet të kuptojmë se gjithmonë me fjalë dhe ilaçet aty thuhet dhe kufizimi i tyre që është i kufizuar në shaket çaj, ne mund të pim sasira të mbaja, kuptohet me fjalë për arsye dhe duhet në çajra të ndryshëm duhet rekomandimi, kuptohet, por në ato që ne kemi në shtëpi, borzilokun, rozmarinën, levandon, mund të pim sasira dhe kuptohet me fjalë, rozmarina është pak doza pak e kufizuar, për arsye se duhet pirë dhe para orës 7 në darkë, se na lë pak pa gjumë, se duke qenë se pastron kapilarët e trurit, punon shumë për trurin, atëherë kuptohet që ajo me fjalë rëndësit qarkullimin e gjakut në tru dhe kështu që na ndihmon, por duhet gjithmonë të kemi pak një referencë, kuptohet me fjalë që të themi atë që është e vërtet, duhet pasur gjithmonë një lidhje me natyrën dhe kjo lidhje vjen shumë vonë ke njerëzit. Kur ata kanë humbur gjithçka, atëherë i kthehen bimve të Perëndisë. Pra gjithmonë besimi i kthehet në fund kur ata nuk kanë lënë gjë pa provuar. Prandaj gjithmonë ne i mëshojmë fort informacionit, duke marrë dhe shembuj gjithmonë të mirë, kuptohet nga shkencëtarët, nga nobelistët, nga ata që kanë bërë studime dhe janë persekutuar. Kuptohet, kjo është për hir të vërtetës duhet pranuar. Ne kemi pasur një njeriu në famshëm sa për 100 shkencëtar bashk, Archilebotin, dhe prap ai shifesh me fjalë me një sy tjetër nga shoqëria e vet, nga klasa e vet, nga miqësia e vet, për arsye me fjalë se ai ishte me natyrën, për arsye se ai ku nuk e gjeje duke gjetur bimë, duke u munduar dhe për gjërat, ai arrinte të bënte të pamundrën dhe arrinte për tej të pamundrës, të pa asaj që nuk arrije, ai arrinte. Pra pse? Sepse ai kishte dëshirë të madhe dhe besim ke bimët, por ai punonte pastër, kuptohet, për të mos pas efekte anësore. Bimët kanë një diçka. Ato punojnë pastër, pastrojnë trupin ton, punojnë si fillim pak ngadalë, por nëse ne kemi një shtëpi të mbushur komplet me fjalë me plera pa hedhur dhe kemi të papastruar prej shumë kohësh, kuptohet që do kohë. Nuk mundet pastrohet. Edhe trupi jon po kështu është. Do pa kohë, po punon pastër bima dhe sigurt. Se shumë herë, në qoftë se ne do të marrim për shembull në analizë gjithmonë traditën, marrim në rast kur njerëzit ose fëmijët e vegjël kanë pasur prerje barku ose dhimbje barku dhe thjesht me një çaj në neçiku arrijesh gjithçka ose me një borzilok. Pra, duhet të kuptojmë gjithmonë
që ja ku kemi, mendër ose menaxhiki i themi, arritëm që pije një çaj dhe qetësohesh komplet nga prerjet e fundit të barkut. Po kështu një kamomil, po kështu një lule shtogu, pra duhet të kuptojmë gjithmonë natyra ka punuar për ne dhe të parët gjithmonë e kanë ditur se çfarë duhet. Në qoftë se je një person është i mërzitur, është i lodhur, është i trishtuar, ja ku e ka dashurinë e vet, për cilokun. Le ta përdorim. Po kështu me fjalë, kemi dhe vajra të tjerë për shembull për zorrën, por ky punon edhe për mushkrin, vaj farës së zezë, por punon edhe për trurin. Pra na mbron. Po ne nuk i largohemi kurr armës së fuqishme që ka bërë natyra, propolisin e bletës. Ky është një propolis blete dhe mjafton që disa mund të marrim 30-40 pika nga ky dhe ne qetësohemi. Nga kolla, nga blokimet e fytit, po kështu ndikon me fjalë ke stomaku, ndikon ke parazitët, ndikon kudo, por në qoftë se ne do të jemi në një gjendje shumë të rëndë, ne kemi provuar, kuptohet, të japim dhe nga 12 dhe nga 14 dhe nga 16 propolis në persona që kanë qenë në një gjendje shumë të rënduar dhe nuk ishin shpresa për të lëvizur ose për të larguar dot gjallë nga virusi. Dhe me këta ne kemi arritur rezultate shumë për rreth dikush për një orë, dikush për gjysmëore, dikush për 2 orë, është normalizuar, kuptohet që në një moment kur ai thoshte të unë të fal pasurinë vetëm këthe në jetë dhe thjesht në një shishe hidhen 4, 6 propolis dhe i jepet të pijet me ujë të ngrohtë në moment dhe kuptohet, i jepet vitamina C në dozë lartë, 20-30 gram. Por çfarë bën kjo? Kjo punon në çdo lloj procesi metabolik në organizëm dhe kështu e ndihmon personin që ai të rimarrë fuqinë. Pra e gjithë vitamina C shkon dhe përballet me çdo lloj virusi, bakterie që ne kemi dhe jep fuqi, energji gjithë organizmit. Po kështu ne nuk e kuptuam dot, pavarësisht se kemi dhënë informacionin shumë herë, që virusi bën edhe një gjë tjetër që prapë nuk shprehet mjekësia zyrtare asnjëherë. Ajo aktivizon të gjitha bakteriet, mikrobet dhe pjesët e dobta, gjithë defektet që ne kishim rënë trupit ton, dhe kështu që viste oksigjenin, dhe kështu që njerëzit nuk i ndjeshin më këmbët apo gjymtyrët trupin, dhe kështu që ne aplikoshim dhe rekomandoshim gjithmonë njerëzit, ju lutem, zgjeni spec të kujdieks, bëni masazhe me të, dhe kështu që ata rifitoshin. Kemi pas rastet së fundmi kur njerëz të moshuar nga 80 vjeç, 84, 85 vjeç, kur kanë arritur me fjalë që luteshin bijet ose mbesat e tyre, çfarë ti bëjmë se spitali e nxori, nuk ka më mundësi, nuk ka këtë, dhe thjesht nga largësia ne kemi thënë urgjentisht merr raki ose alkool, fute në specin e kujtjekës për në nasasi të madhe, mundohni ta përpunoni ta tundin sa më shumë që ta përfitoni sa më shpejt, po njëkohësisht në kohë më të shkurtër merrni, zjeni dhe specin e kujtjekës pluhur që është më shpejt për ta marrë si tretësirë të fortë dhe i bëni masazhe disa herë, mos pyesni më, kuptohet, nuk kemi se çfarë mbasim. Dhe kështu që ka rezultuar që është normalizuar me fjalë dhe është çuar në këmbë përsëri, sapo ne i kemi dërguar disa propolis ose diçka tjetër, një program për të fuqizuar dhe mushkrit dhe zemën e të tjerë gjithë organizmin. Dhe për fat të mirë, sot këto gjyshe të mrekullueshme janë këmbë. Tretja kuptohet me fjalë është një problem me fjalë që ne kemi krijuar nëpërmjet keq ushqyerjes tonë. Dhe së pari për tretjen ne duhet të marrim, siç e thash edhe një herë, porcilokun, energjikun, por na duhet përsëri me fjalë ekstrakti lulet basanit, për arsye se kjo punon shumë, punon ke zorët, punon deri ke hemoroidet, deri ke koliti, pra na duhet ta përdorim edhe si çaj, kuptohet. Kjo punon e vetme, por këtu kemi edhe pelinin e ëmbël. Ky mund të përdoret shumë i mirë, duke pasur edhe ti për të mos lejuar nxitjen, zhvillimin e qelizave tumorale ose ato kancerogjene, i parandalon, kuptohet. Atëherë na ndihmon shumë, por duhet dimni diçka. Në procesin e tretjes ne kemi të paktën një irritim të zorrës. Irritimi i zorrës nuk ka ardhur kot, ai ka ardhur për shkak se këtu ne kemi irritim të zorrës nga këtë ushqyre, por kemi prishur një balancë në zorrën tonë. Dhe kjo balancë e prishur mund të ketë shkaktuar mjukun e zorrë, parazitë, sindroma të tjera që është sindromat e zorrës që pikojnë dhe kuptohet kjo do të punojë, këto do të punojnë shumë mirë dhe më mirë është të marrim edhe vajin e farave të linit që të bëjnë së pari një
lubrifikim, por njëkohësisht këto eliminojnë dhe skuqen që nga aparati tretës deri në dalje. Kështu që ne do të ndihemi shumë mirë, pra është e pafundme, por kështu ne nëse kemi probleme me tretjen, ne mund të marrim dhe një kokër qep, e presim atë që ndarke në disa pjesë, e vendosim në një gotë ujë dhe çdo mëngjes e pim. Kështu që ajo na shplan. Kuptohet aparatin tretës, kuptohet dhe stomakun dhe kështu na ndihmon. Por në moment që ne kemi probleme me tretjen, duhet në mënyrë shumë të shpejtë të kontrollojmë ushqimet tona. Pra, çfarë duhet një person i cili ka probleme me tretjen? Duhet të ketë shumë kujdes në ushqyrën e tij. Në qoftë se do t'i referohemi Arqile Botit, ai thoshte mund të rrish dhe 24 orë pa ngrënë. Rri pa ngrënë, trupi të nxirri atë çfarë ka mbrenda. Kuptohet, mund të marrim dhe një kokër limoni, mund të ta shtrydim me ujë, mund të shtojmë pak sot buke dhe përmbërësus nuk është nevoja, por në qoftë se do të ketë një mjalt të mirë, dikush mund të t'ia shtojë pak dhe ta pi këtë. Dhe kështu duke përdorë disa herë, ai rregullon pH-in e zorrës dhe kështu më fjal do të thotë në fjal që ai ndihmon veten, por në këtë moment ne sinjalet na kanë ardhur. Ke gabuar diku, po gabon për ditë, në çdo vakt, në çdo ushqim që ha, po gabon. Pse? Se ne jemi kthyer, duhet ta them, është pak vulgare, por në regjim stallor, më sakt, ne nuk punojmë, ne rrim stacioner. Qëndrojmë, ne nuk vrapojmë, ne nuk notojmë, ne nuk kërcejmë të paktën dy herë në javë, nuk notojmë dy herë në javë, nuk vrapojmë dy herë në javë. Atëherë e gjithë kjo çfarë është një ngarkesë që ne atë që e marrim nuk e tresim, por veç kësaj ne marrim dhe ushqimet e këqija. Në këtë moment kur kemi probleme me tretjen, ne së pari veç çfarë çajrat e do të marrim dhe vajrat, kuptohet edhe vajrat speciale për policë bletës, ne duhet të kemi një kujdes shumë të madh të zgjedhim ushqimin. Pra, në këtë moment duhet të ndërpresim qumshin, djathin, sallamin, mishin, pijet e gazuara, kuptohet me ëmbëlsirat, por edhe makaronat janë ato që të cilat ndikojnë negativisht, fast foodet, kuptohet me fjell, pizzat e këto brumrat, se futën këtë grupet dhe buke bardhë, ndërpriten, kalohet më shumë ke perimet e zjera dhe kuptohet dhe të pjekura, por kalohet më shumë ke supat leta dhe ke gjellat e shtëpis. Dhe këto të ndimojnë shumë, por një kosisht dhe qajrat. Dhe këtu ne do të shofim me fjell që si ka mundësi, si ndryshova ka shpejt. Pra, në qovë se ne nuk do të ndërpresim nga njëra anë, të afunizojmë, po themi, streptokokin, kinokokun, stafilokokun, ose mykun e zorëve, parazitët, duke afunizuar me ushqimet të mira për ato dhe të këqija për ne, atëherë ne nuk do të kemi rezultat. Po të kalojmë në basë një balancë, që do të përdorim vitaminën C, do të përdorim shumë qajra, do të në dozë të lartë, por do të jemi gjithmonë të ndërgjegjshëm me veten tonë, se nuk mundet që ne të ndryshojmë në qoftë se ne nuk ndryshojmë dietën tonë.